Licenca që qeveria i ka dhënë kompanisë Sharcem dhe Invedity Energy për shfrytëzim të thëngjillit u kritikua nga lëvizja Vetëvendosje e cila konsideron se ky vendim është i nxituar dhe i dëmshëm për Kosovën. Milion eurove, e cila do t'i hapë të paktën Kryetari Vetëvendosjes Visar Jumeri kundërshtoi vendimin e qeverisë për lëshimin e licencave për kompanitë Sharcem dhe Evidity Energy, të cilat do të shfrytëzojnë thëngjillin për veprimtaritë e tyre. Konsiderojmë që këtë miratimi këtyre kërkesave është në kundërshtim të plotë edhe me interesin ekonomik të Republikës së Kosovës, por edhe me çfarëdo procedure demokratike. Edhe këto dy vendime, si që jemi mësua kohë e fundit, shohim shumë vendime madhore për Republikën e Kosovës, që merren në fund të gushtit, pra pikërisht në kohën kur institucionet e vendit, veçanërisht kuvendi i Republikës Kosovës, si organi më i lartë vendimarës në Republikën e Kosovës, gjendet në periudhë pushimi dhe njëkohësisht vendimet merren pa kurfar diskutime publike e as konsulta serioze me specialistët dhe palët e interesuara e prekura. Drejtuesi i Komitetit për Energjetik në Vetëvendosje Naim Hoxha tha se me këto projekte të qeverisë së Kosovës, me gjithë premtimet, ndikimi në punësim do të jetë zero. Kur ministri i Financave thotë se do të ketë impakt në punësim, e më në anën tjetër thotë 30 milion do të kushtojnë 80 vendet punës, 375.000 euro për një vend të punës. Kjo me qenë ndo një farë NASA apo ndo një Wall Street atje institucion, ani është hathash trajt për një vend të punës. Pra ndej, mund të thua se impakti në punësim është zero në krahasim me vlerën të cilën dhe me pasoja tjera që mund t'i ketë ky projekt i langësimit të thëngjillit. Më 25 gusht, qeveria e Kosovës aprovoi propozimin e Ministrisë së Financave për miratimin e vendimit të Komitetit për Partneritet Publiko-Privat, me të cilin konstatohet interesi publik nga lëshimi i licencës për projektin e kompanisë Invidity Energy, për projektin e kompanisë Sharcem dhe Titan America për minerat dhe mineralet.